Eurotaxi Preshevë. Vozitje komode, t'rehatshme. Eurotaxi tani më me pronar të ri dhe me shërbime të reja. Ju vetëm na thërrisni e ne menjëherë do t'jemi aty ku ju keni nevojë. Për informata, numrat e telefonave 017 664 267 062 193 2940 dhe 063 71 47 795. Filloi ndërtimi i lagjes më të re në Preshevë, Lagja Jetesa, me 22 shtëpi luksoze. Çdo shtëpi ka 250 metra katror banim dhe 270 metra katror oborr. Shtëpitë përmbajnë 5 dhoma, sallon të madh, kuzhinë, dy banjo, garazh dhe tarasa luksoze. Lagja Jetesa ka infrastrukturë moderne, me rrugë 6 metra me trotuar në të dy anët, rrymë, kanalizim dhe ujësjellës. Lagja ndodhet përballë ndërmarrjes Armamix në Preshevë. Kopshti i fëmijëve Era Preshevë. Kopshti i fëmijëve Era ofron kujdes për fëmijët tuaj, edukim dhe mbështetje familjare për fëmijët nga mosha 0 deri në 6 vite. Gjatë qëndrimit ditor, fëmijët tuaj mund të luajnë, të shikojnë TV, të ushqehen dhe të argëtohen me lodra të ndryshme. Ofrojmë përkujdesje të fëmijëve nga mosha 0 deri në 6 vjet, duke filluar nga ora 8 deri në orën 19. Përkujdesje me gjysmë orari sipas nevojës, si dhe përkujdesje ditore të fëmijëve edhe të dielave sipas kërkesës së prindve, por me çmim të përcaktuar. Kopshti ka për qëllim të sigurojë një mjedis të dashur dhe të sigurt, ku stafi ynë dhe prindërit të punojnë së bashku për të bërë jetën e fëmijëve tuaj të lumtur dhe të dobishme. Kopshti ndodhet në rrugën 15 Nëntori, pranë kozmetikës Samanta në Preshevë. Për informata 062 97 39 567. Zdrukthtaria Universal Miratoc. Prodhojmë dyer. Dritare nga PVC dhe alumini. Si dhe kuzhina moderne. Risi është hapja e sallonit të kuzhinave, i cili gjendet në rrugën Karposh në afërsi të vendqëndrimit të taksive të Miratocës. Cilësia, komoditeti dhe korrektësia ka adresën e vet. Universal Miratoc. Salloni i ondulimit, Pasioni Agi Hair Specialist. Bëjmë prerjen, ngjyrosjen, shatir me flokë të lagura, shatir me bigodi, të rrumbullakët, me fuli, me kapelë si dhe me krahë në depilim. Gjithashtu ju ofrojmë edhe manikyr e pedikyr. Tretman të fytyrës, botoks dhe hyaluron syri, si dhe relax masazh. Gjendemi në afërsi të elektrodistribucionit në Preshevë, salloni i ondulimit, Pasioni, Agi Hair Specialist. Shitet mulliri Katër Vëllezër në Preshevë. Mullini është i përshtatshëm edhe për veprimtari tjera si restorant dasmash apo motel. Mullini shitet pa makina, ka dalje në rrugën kryesore në gjatësi prej 143 metra si dhe pompën e benzinës e cila posedon të gjithë dokumentacionin për punë. Çmimi sipas marrëveshjes, Për informata paraqituni në numrin e telefonit 064 198 1440. Kullat e Preshevës. Një vendbanim i pakrahasueshëm. Banesa afër qendrës larg zhurmës. Arkitekturë e pakrahasueshme. Parkingje të hapura dhe nëntokësore për çdo banesë. Banesa vërtet ekskluzive. Klinika Gjermane e Syrit. Përkujdeset për syrin tuaj. Kompleksi më ekskluziv në Preshevë. How will you be when you're over 100 years old? Will you keep an open mind? Will you be in high spirits? Will you still love to travel the world? RC Cola, American taste since 1905. Teleshikues.